S'jam marrë me TikTok. Tani muj ke dy javë se rri për ditë si qive motrën. Më rob shpi unë dje kam i për të parë. Mua beti është unë gjej se kanë shokun ta. Unë kam vënë se vlla, e di se unë s'kam për të bo në herë lek. Unë s'kam bo, ti e di shumë mirë, e shumë po. puna jote e di. Po ti e di ma mirë se ti më ke pa ma mirë e di se çka kam bo unë. E kam shpenzu lekun. Unë kam vendosur vlla, as si më një im live. A kupton të bëjnë e argëtim në i gjokë, kështu kam unë sjell më shputën fare, su kanë shput shumë njerëz tjerë. Toka këto vlla. Po jam Po, po, shfrytëzoje, shfrytëzoje. Vari ka e kam gjetë së më të s'largohem do direkt, po të vi një moment sa dhe mund të largohem. Kush është tu ardhë aty që thënë këta po të vim, po të vim. Ato ardhë njoni me ma marrë karin goj. Do të çfarë po rrimë, po çfarë rrimë është kot me njerëz. Po kush po rru karin, unë jau qi motrën në pill ti thu karin në pill, unë rradha tjetër mbrëm e rradha mu ke ke shoko, ke disku më i madh, është për civila. Në rob me live hape keni aty. Po me hulla më toki qiva motrën. Po më ha karin mu për këto që kanë frikë. A kupton? Me bo fjalë me nanjonin, jo po ka civila. To ku bën këto gangstera më po kush po rru karin për këto? Rob për live hape keni në çdo vend atë ku s'kemi. Po lena mor burr po më rrut kari mu fort, edhe me Klevion fola sot. A kupton tha o vlla, tha unë e di tha se s'e ke pas për mu, për punën e lokalit. Po njerëzit ja boni tha kujtojnë tha se gjasë mos ke edhe ndonjë gjë për mu. Jo, më le Klevion, Klevion, s'e ke thonë. Ti s'e ke thonë i thash, a kupton për punën e lokaleve që janë mbyll lokalet, e ka thonë i tjetër, ja tregova se kush. Por e di unë s'e ke pas për mua, tha, mos më shaj, tha, mos më bëdha se unë nuk e mona për TikTok, tha. E du me vazhdu kam një jetë tjetër, s'du të më shash, tha. As mos më shaj, tha, s'më shaj. Po më shaj, dhe thash, për shpi të shaj. Jo, jo, nuk të shan, le, mos e ka s'mo kango, le në punë të vetë. Jo, jo po më shaj, pas ku je mos më edhe në emër tim, më rëp ja. Ku kush do të jetë? Jo, jo, nuk merret ta garantoj. Ai jam punë vetë, unë jam punë time. Po, po, rrim punë tate, rrim punë tate. Ka vlla, unë nuk do të mbylli lokalin, se ato njerëz, unë kam 3 vjet që ju bëj izmetin, ato njerëz që ma din vlerën do më rrin mua plak, 1000, 1000, 2000, 2000. Ça byllë, më ta hong ça byllë, no zot. O ta hong ça mundi, ça pilli qengë. Ti vetë morë, Do në i lojë sot në darkë këtë. A qa loje me vlla, ti ke marrë fundi s'ke ose Po qa, unë më rëmë shpi 3000 veta kam pas më rëmë. Po e ke se lën numër për të bë tatuazha emër të tjerëve, tu vu fotot e tjerëve. Lën numër burr, ke një çik seta apo s'ke? Gjujnë lekë, o bish, e, e kanë bë venin me i majt atë. Kërkoj shofer për Kroaci, thot 700 euro dita. E, i ka rë, po të lej vetëm, po, po do një lojë në darkë hajde. Le vetëm, se në fakt që është me ty unë dhe ish parë. Në, po them, po ikje, po. Hajde, dhe ka i të ndjenjë. Në darkë po do hajde të shpoj. Në darkë të hynë ai, e di vetë, s'ka audiencë, mbyllen lokalet. Kush hyn? E di veti. Hyn, po jo më vazhdo, do kush ka riskun e vet. Po ti pse çka kishe me mund ti? Ha, ku e ke famën, ku s'e ke famën? Po s'po kot. Bëna shaka, po. Nga që të pash live aty. Pse më vlla, se unë jam unë jam me live apo bisha. Unë i ndaloj njerëzit mes rrugës i them hajde intervistë. Super pill. Tu janë në Europë o bisha, këtu në Barcelonë, tu njerëzit a kupton si është veni botë ku veni, tu njerëzit se mojnë përfundim mi fol, me përshëndet, mi thon komplimente ça byllë ke, Tu o plak nuk thot njëri ça theti, nuk jem Belgjik. Në Belgjik mi thon bof mirë çef mi nati. A ne po të thom, për mu mos u merrni o plak se unë s'ka shans me mori njerëzit mu, se unë bëj budalliqe. Po, di më, di. Unë s'jam i martum, gru s'kam, fëmijë s'kam, s'ka që me më thonë mu kush. Jo pse ja lype pillin asaj. Vazhdo jepi gaz. Po po. A ne, ke parasysh sa ke ra mor por çia. Ra të motra, nuk kam ra, ke për ta pa nga sot e, e mrapa. Rënën. Ikëm vlla, ik, jau, jau kam lënë juve audiencën. A ke bë, a ke bë denoncim, a ti i bën Klevisit denoncim? Po jo, as isha të bë. E kem gjak, ha. Isha të bë shakar, budall, ça gjak. A ose e ke fiksim atë denoncimin ti, po? Janë të bukura ato denoncime. S'ke mu taku me Klevion. Me bë një foto. I kam shkruajt. Po jo, më nuk shkoj për foto, unë shkoj e takoj për qejf. Po bën një foto se shko virale, vari lesh edhe hidhe stok kështu video. Po jo, më bishe se se po, nuk takoj njerëzit unë për foto, unë i, i takoj njerëzit për qejf, jo për foto e video. A se shparthan me po me dal live me ta. Po nuk merret më me live ajo bish, ja u ka lënë juve live. Edhe unë jo, jo, shumë shpejt. Jo, mos ka lënë, se edhe unë ja u lej juve edhe pak. Edhe unë do iki shumë shpejt, ja lej juve mbajeni. Ti ikën. Po ku ke me ik ti se me lan live-in ti ti vdiqe për bukë o shoku. Po, po. Ja, ja. A nuk të flet mo njëri me gojë, o shok, pak të folim për TikTokun në një. Po, po. Po live nuk e le juve vetëm nga inati. Ishe por se le nama, po pa ishi ik nga TikToku, por si e po qia, si ta bëj qia. Ika bisha. Po, më mu, më E, ru, se po të vinë ata me rëp shpije. E, e, garek, ik dil jashtë, ec. Jashtë, ec. Varin karë si gana. pila të këqij dorë, burr. Anjeza Krasniqi, për di është ashtu kjo? E ka. Ka. Ngelen dero fare, vari karin, ja kam qirë rëp. Pse është stresi 40 vjeç sa martova lo, edhe unë po rri qështu. Qi motrën pjell. Qa një një pjell rëp, një një anglez, 30.000 vetë live ka. Qa të bo më rëp qimi, o bro, ka 2 orë që rri me 20.000 vetë. Si qa me bo e shqipshar, rëp, ti një ka shpia mrapa ta ka i dhoj telefonin. Qa Big Brother, ja kam qirë rëp Big Brother, kush e ka bo Big Brother. Me pish një gjë tjetër vllai? Respekt vllai. A rolla për pjellë, do të me shi pjellë sot si me lek si pa lek do a shi. Do a shi do i shi motrën, i ke se miku truni, po ma kanë zë keq. I kam ja 250 euro që ti gati në TikTok. Po s'di ku mi tërhek ja shifsha motrën pjell. Luisa, ata fuzim sa herë. Futu bra, a qave karin. Sa e mirë që nga që nga mami rëp shpije, vlla. U shabythën. S'ke që bo vari karin, a ven vari karin qëto. Thank you very much, brother. Thank you, you are a very good person. No, like I've worked with people who Sa i sjellshëm, bra, mi dha qelcat. Mi dha qelcat në në modër. Unë kësha bëllën, unë si të unë këto filat. Ngushëllime në rrufë shikari. I ere kar, që ngushëllime kajtë, më kujtoj njësë më ka vdek kush. Të ze stres, i thot njoni. E dredh qelcat. Po të qifsha rob, që kemi? Vene, Veneciani, po të qifsha familjen. E vërtet është ta qifsha motrën. Shumë e vërtet është, po më dridhen lesht e karit. S'ke që po mërë pidh motri, që e kot pa lidhje. Ven varikarin qëto, ku erdha? Kisha kap një pozicion tjetër. Na po të hedhi qefa, qifsha rëp. Contrato de trabajo. Qire. Hape se ne Barcelonë jam. Po tjeshër, ku i bi hakari, si je në Barcelonë. Sa shqiptar ka në Barcelonë? Qa jo ek blokën të se na kanë rrujt, kari na kanë rrujt. Vdekqimat. Ah, S'pas ka marrë lojë arsye thla. Ku je një eksit të ndje dhe byllës? O kësa kare, ku je? Ha, ku je fama? Ku a fama? Tu nej të bo muhabet, ha ha, tallje kare, 2.8, gaz benzin. Fsha rëp meshkuj rëp qima, qifsha motrat në pjell. Na keni qa kari, na keni qa. O, unë po thëm deri në 20 minuta koka. Deri në orën 3 e gjysë pres, shu 7 e gjysë, tash 3 e gjysë. Në orën 10 e gjysë ka me taku një si rregull. Tash gotë serioze, po në punë tamam të saktë, do jetë edhe me letra, inshallah na pa zoti risk, a kupton? Për një martesë me ta, bëj si i dashurum, si i tërbum. Sa të më i letër, pasi s'ma kori mo. Stacioni trenit qëtu, as i kam robi s'ka lënë. More edhe i brisë mirë, rob. Po si bani briskut, me jep thikën teme, se e kam shumë arizi pret me sekonda. الجماعة يضحكوا عليها شايف Shishi Kozaku. Sa i ka ra fama, rë. E, o Kozak, sa të ka ra fama në në motër. E, sa të ka ra fama në në motër. Si 2.9 si si rrit o dal karin, o drejt së gjirin. Shive. Hola. Sa e mirë që nga. Que guapa.